Edhe njerë për e përsesh, nuk ka një zërtar i beje, që ka arë në Kosovë, që shu ka thonë, që oshin pozitarve, që oshin opozitarve, kërën e këtim, edhe shironi njerës të juj, që i keni mbyllë njerës, njena kanë thonë, na i keni mbyllë, jo ata, jo që s'na kanë arë një rezimin, për i keni mbyllë. Do të ishte kredje e pa lëgjikshme, edhe do të ishte një e pa drejtë e madhe, për shtetat i ti veni, pastaj në thonë, e po tash, si e mjën dhe këtu. Pra, ne nuk hekim dorë, edhe nuk mendojmë që do të ta hekim vëmendje nga lufta kundër korrupsionit, edhe nga rëndje ligji, forësimi rëndje ligjit, por një pozicion i këti i evrofianve do të ishte shgënysh për shtetarët e Kosovës, do të ishte vërtit porosi e gabume për njështë të këti venit. Edhe atër gjithë ne, në rrashe kalon kjo pikë, pa nëse votohet kjo këj ligjë dhe kjo marveshje dhe ato që kemë para vete sot, me nëjë që e kemë drejten e fuqishëve i kërku bejes me levdis një mërgjim. Edhe jo me falë qeverin ose gjysorin që mos me luftu korupcionin, po nuk mund me nëzonë vangë që thotë popli në luftën këtë korupcionin e vanu shtetat e Kosovës. Fëndë fundit nuk me ndëshkohet politika edhe elita politika, që fa do elite tjetër ven, po është ka ndëshkohet qytetari zakonshëm me mungjes një liberizimin. Dërra me thonë këte që liberizimin nuk është suksesin i një grupi politik, që i do qoftë. Për liberizimin jem duke punu nga që 20 vjetë ven i onë, që të gjithë, kush do nga pikpamja vetë, nga mundësia vetë, Kosova ka dëshmu që është euroatlantike, që është pro-evropiane, që i vërtit shkojmë ka vlerat evropiane e euroatlantike, edhe mendojmë që liberizimi i viza është diska e drejtë e qëtëtarve drejtë e këti veni. Edhe nuk venaj që ajo duhet me shku një grupë politikë që të do qoftë, nësa rrje liberizimi. Vështërësit që mund të hasim ne, së në indjeva disa diskutus me vështërësit për korrigjim, sa duhet nga lishmeria, atë të jenë 2 metra, atë njeni stata, atë njeni 12. Jo, edhe sa duhet bëhet korrigjim, indjeva këto, toni kem këto shqecime. Po si dojmë ne me ecë për para, unë i fola ma heret, nëse varianda edhe me urzu kjo ligjë, ku më rrim dikuna, sa kohë kalën për Kosovën, pa do të më rrim të një ide, një korrigjimi.